shkruan kreshnik Spahiu. Të dielën Gjermania mbyll kapitullin dhe ciklin e fenomenit Merkel, duke votuar për hapjen e një etape të re. Pensionimi i zonjës Merkel nga çdo funksion politik ka krijuar një gardë të barabartë dhe ka hapur të gjitha alternativat zgjedhëse dhe vizionin për një Gjermani ndryshe. Pas 18 muajsh krize pandemike, nga e cila afro 30% e bizneseve të vogla rrezikuan falimentimin, 12% e korporatave u futën në procedura mbyllje apo kolapsi financiar dhe 7% e ndërmarrjeve të ndërtimit u pezulluan në aktivitet. Nga sondazhet e javës, koalicioni CDU-CSU dukshëm nuk mund të jetë lokomotiva e një qeverisje të re, madje rrezikon që mos jetë fare pjesë e qeverisjes. Kandidati Laschet ka mungesa të theksuara karizme dhe mbetet një hije e lideres Merkel. Të dielën së paku 150.000 shqiptar, shifrio zyrtare, nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizi, Preshëva me pasaportë gjermane, kanë të drejtë të bëjnë zgjedhjen e tyre për 6 partitë kryesore gjermane, ndonse një në 4 shtetas gjerman ka një origjinë të huaj, në pushtetin legjislativ, ata nuk përfaqësohen as me 8%. Kryesisht partitë politike gjermane nuk i kanë dyert e hapura të përfaqësimit për të huajt, jo ekuivalente me diversitetin multinacional dhe multikulturor të një Gjermanie, e cila është ndërruar në një metropol mini Amerika të dekadave të fundit në Europë. Shqiptarët, pavarësisht se janë një nga kombet më të mëdha në numër, minimalisht 600.000 nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, nuk përfaqësohen aktualisht as pak në organet e zgjedhura. Edhe në këto zgjedhje shqiptarët nuk janë tërësisht unik në votën e tyre, por ndryshe nga zgjedhjet e tjera, ka një prirje ndryshe. Dhjetra intelektual dhe biznesmen në Hamburg po mbështesin një fushatë aktive, Partinë Socialdemokrate dhe kandidatin Metin Hagvert. Dafina Berisha dhe Kastriot Krasniqi kandidojnë në listat e SPD në dy qytete të ndryshme, disa shqiptarë të tjerë në Kiel me origjinë nga Gjakova janë rreshtuar për CDU. Ndue Oroshi përfshihet në listat e demokristianëve dhe është një aktivist i njohur në zonë. Të gjelbrit, edhe për shkak të gabimeve të kandidatës së tyre Barbok, kanë vetëm rreth 15% të votave. Një rezultat i mirë ky për të gjelbrit, por larg ëndrave të së kaluarës, shqiptarja Lendita Musliu ka shanse të jetë një kandidate pretendente për Bundestag. Gjithsesi, me sa duket, shumica e shqiptarëve këtë radhë po tregojnë pragmatizëm dhe po orientohen në disa qarqe elektorale drejt votës për SPD për disa arsye. Sepse kandidati Scholz ka më shumë shanse të jetë kancelari i ri i Gjermanisë, sepse SPD dhe deputetët e saj ishin nxitësit dhe promotorët e votës pro Shqipërisë në BE, sepse kandidati Scholz është një kopje dhe vazhdimsi e politikave të kancelares Merkel, si një homolog i saj prej vitesh në qeverisje, sepse SPD dhe Scholz kanë programin më të hapur dhe më integrues për të huajt, sepse SPD garanton një pagë minimalisht 12 euro ora, pension stabël dhe ndërtimin e 400.000 banesave për nevojtarët, sepse në SPD garojnë në lista dy shqiptar, pavarësisht se mund mos kenë shanse për të zgjedhur deputet. Shqiptarët në Gjermani në këto zgjedhje për herë të parë po ndikojnë fort me votën e tyre në rezultat. Shqiptarët në Gjermani me shumë zgjuarsi nuk kanë treguar preferencë për ideologjinë e djathtë apo të majtë, por po orientohen drejt fituesit. Shqiptarët në Gjermani të dielën do zgjedhin, por edhe do zgjidhen, duke qenë në lista. Shqiptarët në Gjermani këtë muaj i shihen kudo, në krah të disa protagonistëve në zgjedhje. Gjermania voton të dielën dhe sipas të gjitha studimeve, rezultatet mund të jenë dy, ose koalicioni do jetë i njëjtë, por me rotacion brenda llojit që nënkupton SPD kancelarin dhe CDU-CSU në bashkëqeverisje FDP, ose tre parti të majta, SPD të majtë të gjelbrit në bashkëqeverisje. Të dielën voton Gjermania, por edhe një pjesë nga Shqipëria. Sot Bundestagu ka 709 deputetë dhe vetëm 59 prej tyre kanë pjesërisht origjinë të huaj, por asnjëri shqiptar. Shumë pak në raport me numrin e migrantëve në tërsi, ky është migrantët në përgjithësi dhe shqiptarët në veçanti, që të votojnë për atë parti e cila ka hapur më shumë deputet në lista të huaj dhe që ka një program barazie sociale, por edhe strategji integruese. Zgjedhjet e së dielës janë ndryshe sepse Gjermania dhe Europa nuk janë njësoj si 4 vite më parë, prandaj vota për Gjermaninë e 4 viteve të ardhshme mund të ndryshojnë të ardhmen në një Europë tjetër, ku shqiptarët mos kapërcejnë murin e Berlinit, por muri evropian të ndërtohet për te Ballkanit dhe pasaportat e BE-s të kenë flamurin me 32 yje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.